General. General. So did I know. Efektivit gjithërisë vendohet policisë shkodër ndodhet i arrestuar për miljen e flamurit. Raporton drejtus Dashamir Spall. Këtë sot. Drejtorit të policisë lëndore Shkodër, me miratimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë shtetit drejtues madhor Arti Veliu, akordojmë certifikatën për shërbimet dalluara të nën komisarit Ardian Çuli. Hajde, hajde për kërë dy fjallë. Se të lasht i thosh që aty që të mos të të merët goja kërë dishtë. Zotë drejtor, të dërgur kolegët, e për të mi, unë jam i ljus për qëtëfikat, dhe kjo qëtëfikat dhe të shkoj mas mirë, ma bukur efektivi Shqiponjave, të cilët kanë ba goditjet, rëzëtatet për zbatimin e ligjit të detyrave. Bravo. Zuar, zuar, zuar. Thank you.